nga Liga e 2 e Kosovës në Superligën e Kroacisë. Nuen Reca, që ishte pjesë e ekipit të Raovecit, siguroi kalimin në elitën e futbollit kroat tek Dragovoljac apo në Shqip Vullnetari. Por si arriti 20-vjeçari kosovar nga Liga e 2 e Kosovës të kalojë në elitën e futbollit kroat? Para 4 vjetëve, unë jam konë, do më thonë, kadet në provën Dinamo Zagreb. Edhe aty, ai trajneri që u konë i kadetve në atë klubin, tash pas 4 vjetëve për bjenë kërën në këtë klubin ku jam unë tani në Superligë Kroacisë trajner. Edhe a ju interesu për mua, po kupton edhe ka pyet menaxherin. Te vullnetari i Kroacisë, Nereca po thotë se është përshtatur shpejt dhe e pret që ta shfaqë gjithë potencialin. Dy ndeshje nuk kam ujë miluj për shkak dokumenta vdesa kanë përfundu, pas ta i luaj kundër Osijekit kam startu, aty në Karo kundër Dakut kam luaj atë luaj, do më thonë, edhe jam di mirë, gjithashtu kam luaj edhe kundër Shqipenikit, pas ta i kam pësu një lendim, ku jam jashtë fushav, tani jam duke rikuperu. Futbolisti që luaj në pozitën e mbrojtësit të majtë, ka një mesaj për trenerat e Kosovës. Kisha thonë pak a shumë trenerat që përlikë se talentat mikqyrë pak ma shumë. Nuen Reca ju bashkua vullnetarët kroat verën që lam pas dhe ka rritur marveshje dirë në vitin 2024. Ai është i vetmi lojtari huaj në ekipin kroatë.